Nga 1 janari në Kosovë, do të funksionoj Gjykata Supreme Meselinë në Prishtinë, e cila ndër të tjera, ka edhe. Gjykata e Apelit Meselinë në Prishtinë është përgjegjëse të shqyrtoj ankesat ndaj vendimeve të gjykatave themelore në tërë Kosovën. Ristrukturimi ka për qëllim të sjellë më shumë efikasitet në punën e gjyqësorit. Është gjykata jote.